të historinë 10 miliona, 20 milionë. 20 milionë euro, po. Okej, okay, kjo mund të jetë një drejtë. Nëse nuk e di, mos thuaj që e di unë atëherë. Jo, unë digjen tjetër. Jo, unë digjen tjetër. Unë digjen tjetër. 20 milionë euro, edhe mund të se unë ku do të ndërpreva tani. Unë do të dëgjova dhe do ta drejtoj. Po, ke gabim, po. Jo, jo, ke gabim. Jo, ke gabim. Jo, ke gabim. Di unë atë cila është e vërteta. Dhe vërtetë është shumë e thjeshtë. E para çështja e vetingut është miratuar nga 140 deputet 2016. Vetingu, vetingu, vetingu. Dakord? Dhe për koherencë politike, ora për mua ka qenë lutem, ndaj ajo, lutem, lutem tani. Tani po flasim për këtë tani. Tani po pikërisht për këtë. Po flasim për këtë që mbaroi ajo. Cila ishte alternativa? Mund të tani më dëgjoj, mund të dëgjoj me shumë kujdes, të dëgjoj gjithmonë me kujdes, nuk të them asnjë që ke gabim, por unë them që kam opinionin tim. Jo, nuk ta them. Ndjes, nëse ta kam thënë ashtu, ma dëgjoj tani. Atëherë, çështja e vetingut ishte fare thjesht. Dy alternativa kishte. Alternativa A, të vazhdonte vetingu me të gjitha të metat e veta, thën nga unë. Dhe alternativa B të vazhdonte tek dy organ. Po të lutem pra tani. Po të lutem pra tani. Të lutem tani. Ki durim se unë do duket parë në sy edhe po, të dëgjova. Po thash tjetër gjë që ju duhet jo, pra, të anoncioni ta sepse duke thënë këtë gjë, të lutem, duke thënë këtë gjë, po them dhe gjën tjetër. Këto teoritë konspirative që ju dhe thoni, jo po 20 milionë ishin dhënë dhe për këtë arsye ju mbajtë këtë. Jo. Të them cila ishte arsyeja, sepse zgjatja e vetingut e kërkuar, ishte një nga kushtet për bashkimin Europian. Dhe tani, ndiem, po unë do të them këtë gjë, unë do bëj gjithë shka, për ajsa që kam, dhe për ajsa që do t'jem në këtë loj pozicionit, që për çështje të cilat kontribuojnë drejt integrimit të këti vëndi, drejt bashkimit Europian, si kërkes e tyre, do t'a votoj, dhe do t'a votoj, po themi, sot, nesër, dhe kudo, e para. E dyta, se mund të them dhe gjën tjetër nëse doni ta thoni. Dëshira e pushtetit në atë kohë për zgjatjen e afatit të vetingut ishte që vetingut vazhdonte të ngeli të KLG KLP dhe unë nuk mund të bëj një votim që të shkoj në dëshirën e Edi Ramës. Është vërtet. Dhe është, më fal. Tani edhe ju s'keni të drejtë të më thoni se është vërtet. Ky është versioni im. Ky është versioni im. Nuk ka bëj me fakte. Së dyti, të lutem, me faktet, faktet janë këto. Ju mund të lutem, a mund ta vazhdoni? Zoti Lubonja, a mund ta vazhdoni evropian me vetë dhe ti si opozitë duhet të ishe kritike dhe ndaj bashkimit evropian, më fal. Okej, un të them një gjë tjetër. Se kjo fundit, jo kjo në rregull me bashkimin evropian, jo, ti dalësh kundër ku po bashkëton për një regjim. Unë nuk jam bolshevik, për nga natyra dhe nga formimi, unë nuk jam anti-imperialist amerikan. Po që për kulturë, po e them, po ta them sot. Këtë mund ta mbani ju, është e drejta juaj. Unë nuk e them asgjë rreth pozicionit tuaj, rreth pozicionit tuaj. Unë me këtë lloj me etiketime ti për mua, jam bolshevikun, jam si qendrim thash. Po jo, mos si qendrim, po të kritikosh bashkimin evropian. Nuk është qendrim bolshevik, mo. Atë për respekt të opinionit të njëri tjetrit. Për respekt të njëri tjetrit. Kështu që ky është opinioni im dhe këtë qendrim do mbaj. Unë nuk do mbaj kurrë, do ta mbaj prapë. Po prandaj të ndjek njëri prapë, s'ke njëri më. Kjo pastaj është çështje tjetër. Kjo pastaj është çështje tjetër, a ndjekin apo jo. Dhe kjo ishte e para. Së dyti, më tha diçka për atë çështjen e fundit të McGonigal apo jo? Jo, thash atë që cil, më fal. Ju e shpallët non grata. Ah, okay, po. Pa e kritikuar. Atëherë ta them. Po do ta them, do t'ja presim. Vetëm se tha Amerika. Jo, nuk është vërtet. Jo, nuk është. Ashtu tha, Lulzim Basha kështu tha, unë di vendimin e Amerikës, nuk e diskutoj. Nëse keni ndonjë argument tjetër thuaj sot, po thuaj. Unë